Qof lëvduar Jezu Krishti. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Maris. Ju përshëndesim kudo dhe nga do që po shoqëroheni me Radio Marinë e Kosovës. Një zë krishterë në shtëpinë tënde. Jeni duke shoqëruar me emisionin Liturgjia e Fjalës. Në vazhdim do të ndiqni leximet e të dielës së Pashkëve, si dhe komentin e Ungjillit nga Don Lush Gjergji. Lexim prej veprave të apostujve. Në ato dit, Pietri mori fjallën e tha, tani me të vërtet po e marrë vesh, se hyi nuk i mban kujt kra. Ju e dini qka ka ndodhur në mbar Judin, duke filluar nga Galileja, pas pagzimi që predikoi Gjoni, se si hyi Jezusin prej Nazaretit, e shuguroi me shpirt shenjt e me pushtet. Atë që përshkoi vendin duke bërë mirë e duke shëruar të gjithë ata që kishin rënë në pushtet të djallit, sepse hyi ishte me të. Ne jemi dëshmitar për të gjitha që bëri në mbar krahinën e Judes e në Jeruzalem. E vran duke e varur në shtyllë. Hyi e ngjalli të tretën ditë dhe bëri që të dëftohet i gjallë. Jo mbar popullit në përgjësi, por dëshmitarve prej hyjit të paracaktuar, neve që bashkë me të, kemi ngrën e kemi pirë pasi unë gjallë prej të vdekurish. Ai edhe na urdhëroi t'i predikojmë popullit e t'i japim dëshmi se Jezusi është prej hyjit i caktuar gjykatës i të gjallëve e i të vdekurve, për të bëjnë dëshmi të gjithë profetet. Në fuqi të emrit të ti i jepet falja mëkateve se cilit që beson në të, fjala e Zotit. Kjo është dita e Krishtit Zot. Aleluja, aleluja. Lavdërojni Zotin sepse është i mirë, sepse e përjetshme është dashuria e tij. Le të thot tashti Izraeli, Zoti është i mirë, e përjetshme është dashuria e tij. Kjo është dita e Krishtit Zot. Aleluja, aleluja. E djathta e Zotit u madhërua, e djathta e Zotit më lartësoj. Zdo të vdes të jetoj dua, do t'i kumtoj veprat e Zotit. Kjo është dita e Krishtit Zot. Aleluja, aleluja. Guri që e qetën jashtë përdorimit ndërtuesit, erdhi e u bë guri këndit. Zoti e bëri këtë gjë, sa mrekulli për sy ton. Kjo është dita e Krishtit Zot. Aleluja, aleluja. Thank you.
Lexim prej letrës së Shembollit apostull drejtuar Kolosianëve. Vëllezër, nëse u ngjallët bashkë me Krishtin, kërkoni çka është lartë. Ku gjendet Krishti ndenjur në front, në të gjathën e hyjit, dëshironi gjërat që janë lartë, e jo këto për mbi tokë, sepse vdiqet dhe jeta juaj është fshehur me Krishtin në hyjin. U kur të duket Krishti, jeta juaj atëherë edhe ju bashkë me të, do të shfaqeni plot lavdi. Fjala e Zotit. Ndjekësoria e Pashkëve. Flijes ngjallur të Pashkëve tona, ti këndojt kështerit goja-goja. Qengji delet i liroi, mkatarët Krishti i shëlboi, me atin duke i pajtuar. Jeta vdekja në dy luftim, u përleshën mrekull shqim. Prinsi jetës vdekur ra, por ngjall sundon panda. Na tregoti o Mari, çka ke par me ata sy? Kam par varrin e Krishtit gjall dhe lavdin e ati që unë gjall. I pash engjoj dëshmitar, rizën petkat dvëna pal. Unë gjall Krishti e imja shpres, para u del në rreth Galiles. Unë gjall Krishti për një mend, mbret fitues më shirë për gjithkënd. Amen, aleluja. Krishti qengji yn i Pashkëve është flijuar, prandaj le të kremtojmë në Zotin. Aleluja. Qofleduar Jezu Krishti, jam Danlush Gjergji, ju flas nga Radio Maria Kosovës, studio në Prishtinë. Dëgjues të dashur të Radio Maris, vëllezër dhe motra, miq dhe dashamir, njerëz të vullnetit të mirë. Për shumot, e me zemër të mirë, e me zemër të bardhë, e me zemër të plot, Pashkët e Krishtit në gjallëja jonë. Do ta lexoj Ungjillin dhe pastaj shkurtimisht do ta komentoj. Leximi i Ungjillit shajt si pas Gjonit. Ditën e parë të javës, në mëngjes, ende pa dal drita, erdi Maria Magdalene të varri dhe pa se guri ishte hequr prej varrit. Atëherë, erdhen me vrap të Simon Pietri dhe tek ai nxënësi tjetër të cilin Jezusi e donte dhe u thanë, e kanë marrë zotrin prej varrit e nuk dim se ku e kanë vënë. Atëherë dolin Pietri dhe ai nxënësi tjetër e u nisën drejt varrit. Vraponin të dy bashk, por ai nxënësi tjetër ja kaloi Pietrit dhe arriti i pari te varri. Ai u përkull dhe pa pëlhurat e vënë aty, por nuk hyri. Ndërkaq mbriti edhe Simon Pietri, që po vinte mbas ti dhe hyri në varr, i pa pëlhurat e vend dhe rizën që
pati qenë në krye të Jezusit. Kjo nuk ishte më pëlhura, por veçmas e palosur në një vend. Atëherë hyri edhe anxhensi tjetër që mbrini i pari të varri pa e besoi. Në të vërtet, ende nuk e kishin kuptuar shkrimin shajt se duhej që ai të ngjallej së vdekuri. Fjala e Zotit, lavdi ty o Krisht. Në meshën e ditës së Pashkëve të ditës, kemi veprat e apostujve në lezimin e parë, kreu i 10, reshtat 34-37-42. Shën Pietri i thekson para popullit këto 5 pika. Hyjn nuk imban krah kujt, por është i të gjithve dhe për të gjith. Parimi bazë se Zoti ka ardhur për të shëlbuar mbar njerëzimin. Ne jemi dëshmitar për të gjithë që bëri në mbar krahinën e Judes. Ti jesh dëshmitar, do me thanë, çka ke pa, çka ke dëgju, çka ke përjetu, çka ke kuptu, ua kumton edhe të tjerve. Ky e ngjalli të tretën ditë, bashkë me te kemi ngrënë dhe pirë pasi u ngjall. Ja dëshmia e fuqishme. A Jezusi i cili 3 vite ishte me ne, a Jezusi i cili përjetoi mundimin, vdekjen dhe varrosjen, tash është bashkë me ne dhe kemi ngrën dhe kemi pirë dhe kemi parë dhe kemi prekur, ai është i gjallë, nuk është më i vdekur. Dhe çka thot Krishti i ngjallur apostujve, ai na urdhëroi ti predikojmë popullit këtë ngjarve, lajmin e gëzueshëm apo ungjillin i cili si tem boshte e ka ngjalljen e Jezu Krishtit. Për të bëjnë dëshmi të gjithë profetet. Nuk është pra dëshmia vetëm e apostojve, por dëshmia duke u nisur prej beslidhjes e vjetër, prej profetve e deri të realizimi i asaj që ndodh me Krishtin. Lecimi i dytë është nga letra e parë Korintianëve, kreu i 3, rreshtat 1-14. Dëshmia mbi ngjalljen e Jezu Krishtit është ndrimi i jetës son. Për këtë arsye Shën Pali thot, vdiqet dhe jeta juaj është e fshehur në Krishtin hy. Kurse ungjillin të cilën pak më parë u lexova, i paraqet dy figura të apostujve, Shën Pietrin dhe Shën Gjonin, që shkojnë për të vërtetuar gjendjen e varrit pasaj, pasi Magdalena ju kishte thënë se varri është i zbrazët, se e kanë marë trupin e Jezusit e nuk dim ku e kanë vendosur. Jezu Krishtin e kanë marë prej varrit e nuk dim ku e kanë vendosur. Kjo ishte konstatimi, kjo ishte dhimbja, kjo ishte vujtja e Marijës Magdalen dhe e miqve të ti. I pari mriti Gjoni, por i pari hyri Pietri. Këtu është përparësia e krye apostolit, rinia dhe pleshria apo mosha e shtyër e Shën Pietrit. Është shumë interesante unë gjiltari se si e përshkron pa e besoj. Çka pa? Pa atë që ka thënë Maria Magdalen, vorrin e zbrazër, e rasa e qitun anësh, pa ashtu si që këshin thënë. Për mbi të gjitha, pa me fe dhe me dashuri, misterin e vdekjes dhe të ngjallënit e Jezu Krishtit, pa realizimin e historijës së shëlbimit. Pa dhe besoj, besoj në ngjallën e Jezu Krishtit në shëlbimin tonë. Edhe ne, dashër vëllezër dhe motra, miq dhe dashamir, duhet të shohim me jo më me syn të ballit, aq më pak me syn të mendjes, por me syn të fesë dhe me syn të zemrës. Një ngjarje madhore që e ndroi historinë e njeriu dhe të njerëzimit, që është dëshmuar nga gjithë apostujt që kanë vdekur për ta dëshmuar dhe treguar po Krishti vërtet u ngjall. Ai është jeta dhe të ngjallurit ton. Duke ju dëshëruar nga zemra edhe një herë,
për shumët e me zemër të bardhë, pashkët e Krishtit, ngjallja e ti në jetën ton, siguria e shtektimit drejt amshimit, për shumët me gëzime dhe me festime të përbashta, për ju, për familjet e juja, për miqtë dhe shamir të juj, për gjithë dëgjusit e Radio Maris, për gjithë njerëzit vullnet mirë. Për shumët, qoftë levduar Jezu Krishti. Të doshur dëgjues të Radio Maris kishit mundësi të ndiqni emisionin Liturgjia e Fjalës. Me ju ishin Prank Mihili, Dorontina Agjini, Kristian Karaci, ndjekësorja nga Don Shtjefen Dodës, si dhe komenti i ungjillit nga Don Lush Gjergji. Ju përshëndes dhe qof lëvduar Jezu Krishti.